Kam fillu me e tradhtu burrin sepse nuk po ndihem mirë me të. Normal një burr që nuk plotson kushtet, ai nuk është burr për mendimin tim. Përshëndetje, po shkruaj nga profili I shoqes tem, anonim ju lutem. Unë jam e martuar, por burri im nuk më do, është tip I korave të vjetra, kur nuk më blen asgjë, as rroba, as dhurata, as nuk më uron ditëlindjen me qenë se I ka mundësit, sepse punon dhe merr rrogë diku 450 muaj. Jetojmë vetëm unë dhe ai, kemi 2 vite martesë, fëmijë nuk kemi ende, jemi martuar me mësit. Si familje janë familje e mirë, të shkolluar e të kulturuar, po burri im nuk ju ngjan ashtu. Ka mentalitet të dobët si duket, sepse thot se jam ky që jam nuk mund të ndryshoj, por thot se më donë e nuk do ndahet nga unë asnjëherë. Vitin e parë durova gjithçka, por viti dytë nuk bë bajat, edhe një ditë prej ditës takova një burr të pashëm. Ja dhash mundësin me fol me mu dhe ma dha numrin e telefonin. I tregova se jam e martuar, por nuk I pengoj fare. Kam fillu me e tradhtu burrin sepse nuk po ndihem mirë me të. Normal një burr që nuk plotson kushtet, ai nuk është burr për mendimin tim. Problemi është se ky tipi tjetër vetëm gjatë ditëve të para më ka fol e kemi biseduar shumë. I kam treguar se burrin e kam në punë, kur të shkruj unë më përgjigj, jo më herët. Mirë, një kohë vazhdoj, por tash nuk dëshiron me pas kontakt me mua. Jo që ma ka thanë, por është ftohur shumë nga bisedat dhe kur vjen puna për takime, me një herë lajmërohet e me thret. Deri në takim durova, nuk I thash asgjë sepse nuk po më flet, por prapë vazhdoj kështu. Po du me thonë unë vet I shkruj shumë, se kam dëshirë të atakoj dhe me një herë këthem përgjigje. Unë kom ndjenja për të, më pëlqen, por mu ka bo shumë bajat se nuk po më flet, po ndje me shgënyrë. Jam femër tërheqëse, s'ka përse të më refuzoj. Çdo herë kur e pyes si je, nuk them përgjigje kur, por kur vjen puna të takimi përgjigjet e flet. Ndryshon gjithçka e nuk po e kuptoj hiq. E di që do thoni pas ke hallin e të dashurit, pra këtu është problemi se jo të burri. Unë kam hallin a do mundem me qëndru gjithë jetën me burrin a jo, për këtë vendosa me gjithë të dashur, po kjo dashuri doli e dështume se nuk dua dashuri vetëm për takime. Shpresoj të më kuptoni dhe pa ofendime pres këshillat tuaja. Pra unë e dua të dashurin shumë, por jam ftohur. Faleminderit nga ju.